Jeta jon prankishës. Cikël emisionesh në Radio Ngjallja. Miq Radio Ngjallja, në emisionin e sotëm do të flasim për kuptimin e Eukaristisë. Marr nga At Luca Veronis. Supozoni se juftojnë në një fest. Kjo mund të jetë një martesë, një drek familjare, ose mund të jetë një ftesë nga dikush për të ngrënë një vakt në familjen e tij. Tani mendoni se ai që ju ka thirrur në një prej këtyre gostive që tham, u ofron ushqimin. Dhe ndërsa të gjithë han, ju nuk pranoni të merrni asgjë nga ushqimi. Por si do të ndjehej zoti i shtëpisë? Veçanërisht në një familje shqiptare, ku ushqimi dhe mikpritja luajnë një rol qendror, i zoti i shtëpisë do të insistonte që i ftuari të merrte ushqim, dhe nëse i ftuari do të vazhdonte të refuzonte, i zoti i shtëpisë do të ndiejë i fyer. Shënjo Angojarti e përdori këtë analogji shumë shekuj më parë për të përshkruar se sa fyese është për Perëndin që i fton të krishterët të shkojnë në kishë, të marrin pjesë në liturgjinë hynore dhe më pas në momentin më të veçantë të kungimit të shenjtë, kur vetë Zoti Jezu Krisht ofron veten e tij për besimtarët. Shumica e besimtarve refuzojnë për t'ju afruar dhe për të marrë pjesë në banketin e tij qellor. Psalët, himnet, predikoi Shënjo Angojarti, pohuat besimin. Por përse nuk merr një pjesë në tryezën qellore? Disa nga ju pretendojnë se nuk jeni të denjë. E po atëherë ju nuk jeni gjithashtu të denjë për të marrë pjesë në lutjet e kishës. Ju përgjirohem. Tryeza mbretërore është shtruar për ju. Ëngjët e qiellit shërbejnë në këtë tryezë. Vetëm mbreti i mbretërve është i pranishëm. Çfarë prisni atëherë? Keni veshur rrobat pa pastra dhe akoma nuk shkoni të ndroheni. Zoti ju një tërdashur, në kaftuar në qiejt, në tryezën e mbretit lavdive, dhe ne hezitojmë, në vend që të shkoni me vrap drejtësaj. Atëherë çfarë shpresë kemi për shpëtimin? Ne nuk mund të fajsojmë dobësin tonë. Ne nuk mund të fajsojmë natyrën tonë. Dembelizmi na bën të denjë për të marrë kungimin hynor. Prandaj, vazhdon Shënjo Angojarti, ju përgjërohem që të afroheni me frikë dhe me prullësi. Shikoni çfarë fjalë dalin nga goja e shenjtit. Sa prej nesh e konsiderojnë fyrje ndaj Perëndisë, kur shkojmë në kishtë të dielave dhe nuk kungohemi, sepse shkojmë të papërgatitur. Sigurisht që Shënjo Angojarti nuk është i vetmi që shprek të qëndrim drejt marrjes së kungimit të shenjtë. Një tjetër shenjtor, Shënjo Ankasianoi, këshillon: do të ishte shumë më mirë që me përulësi dhe duke qenë të vetëdijshëm se ne nuk jemi kur të denjë për të marrë kungimin e shenjtë, ne do t'i afroheshim dhe ta merrnim atë çdo të diel për shërimin e sëmundjeve tona. Se sa nga krenaria të themi se vetëm një në vit jemi të denjë për të marrë kungimin e shenjtë. Të dy këta shenjtorë nxisin besimtarët që të kungohen sa më shpesh, madje nëse është e mundur edhe çdo javë. Shënjo Ankasianoi vazhdon: ne nuk duhet i shmangemi kungimin e shenjtë për shkak se mendojmë se jemi mëkatar. Ne duhet t'i afrohemi sa më shpesh për shërimin dhe pastrimin e shpirtrave tanë, por me prulësi dhe besim, duke konsideruar veten të padenjë. Kungimi i shenjtë është ilaçi për kurimin e sëmundjeve tona. Besimi ynë ortodoks është si një thesar, me traditën, mësimet dhe urtësinë. Për fat të keq, shumë njerëz që i përkasin besimit ortodoks, edhe disa që gjatë gjithjetës së tyre shkojnë në kishë,
nuk e kuptojnë se çfarë thesari të pafund ka ky besim. Ne duhet ta dim shumë mirë se synimin parësor i besimit ton është të kuptojmë se çfarë do të thotë të jesh i krishterë ortodoks dhe ti përkasësh kishës së shenjtë. Që të kapësh esencën e besimit ton, do të thotë hysh në një marrëdhënie të ngushtë, të gjallë, dinamike me Perëndin e tërdashur. Nëse ne do të hyjmë në këtë marrëdhënie me Perëndin, atëherë çdo marrëdhënie tjetër që kemi, me familjen tonë, me miqtë tanë, me kolegët, me fëmijët, do të shtrihet në mënyrën më frutëdhënëse dhe më të bukur. Kështu, synimi ynë si të krishterë është bashkimi me Perëndin. Por si mund të arrijmë të bashkim? Ne duhet të përdorim mjetet që kisha e shenjtë na ofron. Ne duhet t'i kuptojmë dhe t'i përdorim ashtu siç duhet mjetet shpirtërore. Dhe cilat janë këto mjete kryesore? Janë lutja, kreshmimi, lëmosha bashkë me misteret e kishës, veçanërisht kungimi i shenjtë dhe rrëfimi i shenjtë. Por le të kthehemi sërish te kungimi i shenjtë. Sa prej nesh e kuptojnë se Eukaristia, kungimi i shenjtë, është mjeti i parë dhe kryesor me anë të cilit ne bashkojmë veten tonë me Perëndin. Në një mënyrë mistike, të cilën e kur nuk mund ta shpjegojmë apo kuptojmë plotësisht, Zoti ynë e ofron veten e tij për ne dhe hyn brenda nesh në mënyrën më të ngushtë. Ashtu siç ka shkruar dhe teologu i njohur Aleksandër Shmemen, darka mistike është përmbushja, kur orëzimi, plotësimi i dashurisë Perëndisë, esenca e shërbesës, mësimeve dhe mrekullive të tij. Mendoni për darkën mistike, jo thjesht si një vakt, por si një vepër e tërë. Larja e këmbëve të dishepujve, ofrimin për ta të bukës dhe verës, dhënien e mësimit të tij në një urdhërim të ri të dashurisë. Kungimi i shenjtë është një ikonë dashurisë synore. Është shija e banketit qellor, banketit mesianik, që banon në prezencën e Perëndisë, që qëndron në dashurinë e tij, duke marrë pjesë në gëzimin e tij. Kungimi i shenjtë është shfaqja e synimit tonë, pjesëmarrja në mbretërinë e Perëndisë. Nëse kungimi i shenjtë është mjeti kryesor me anë të cilit ne bashkojmë veten me Zotin ton Jezu Krisht, atëherë ne mund të kuptojmë pse javë për javë, çdo të diel, kisha jonë e shenjtë kremton liturgjinë hynore. Ne mblidhemi së bashku çdo të diel dhe në festa të veçanta për të marrë trupin dhe gjakun e Zotit dhe shpëtimtarit ton Jezu Krisht. Ashtu si Aleksandër Shmemën vazhdon të shpjegojë, fakti pa diskutueshëm është që në kishën e hershme, e shekujve të parë, kungimi të gjithë besimtarve në çdo liturgji hynore ishte një normë e qartë. Gjithashtu, ai që nuk merrte kungimin e shenjtë për disa javë rresht, çkishërohej vetë nga trupi i kishës. Kungimi me trupin dhe gjakun e Krishtit ishte një përmbushje e vetkuptueshme e pagëzimit dhe krezmimit, dhe nuk ekzistonte asnjë kusht për marrjen e kungimit. Ashtu si priftërinjt marrin kungimin në çdo liturgji hynore, po kështu duhet të marrin edhe besimtarët, na mëson Shënjuan Gojarti. Ka raste kur prifti nuk ndryshon nga ata që janë poshtë tij, si në rastin e mistereve të shenjta. Ne nderohemi, na thot shenjtori, njësoj me ta. E njëta kupë dhe njëti trup ofrohet për të gjithë. Dhe të gjithë ne një lloj përqafojmë njëri tjetrin. Pra, secili prej nesh duhet përgatitet për t'u bashkuar me Perëndin nëpërmjet kungimit të shenjtë rregullisht. Por natyrshëm ngrihet pyetja: si duhet të përgatitemi? Çfarë duhet të bëjmë çdo javë për të qenë në rregull për të marrë kungimin e shenjtë? Së pari dhe më kryesorja, përgatitja më e madhe për të marrë kungimin e shenjtë është të jetuarit e një jetë të krishterë sa më serioze. Kjo përfshin komunikimin me Perëndin çdo ditë me anë të lutjeve tona, me anë të leximit të Ungjillit dhe librave të tjerë shpirtëror. I krishteri serioz vjen në kishë rregullisht
dhe merë pjesë plotësisht në adhurim. Dhe pjesë e kësa jetët disiplinuar përfshin kreshmimin, kreshmim të mërkurave dhe të premteve, ditët që kujtojmë të radhëtin dhe kryqëzimin e Zotit, pashtu dhe kreshmim në mbrëmje para se të marim fungimin e shenjtë, dhe sigurisht mos ngrënien dhe pirjen e asgjëje mëngjesin e liturgjisë unore. I krishteri serioz është i shërbëtor besnik i dhuratave të Perëndis, që do të thotë të përdor diturin, talentat dhe aftësit që i ka besuar Zoti për të mirën dhe në dobit të tjerve. A i bëhet një dëshmi e dashurisë së Perëndis, që përpiqet të shpërndajë ungjillin e Zotit në vendin që jeton. Dhe mbi të gjitha, i krishteri serioz që dëshiron të marrë kungimin e shenjtë, duhet ketë dashuri në zemrën e tij. Nëse ne përpiqemi seriozisht për të jetuar një jetë me në qendër Krishtin, një jetë të disiplinuar, ku ne përpiqemi t'i duam të gjithë njerëzit dhe t'i falim ata që na bëjnë keq, atëherë jemi të përgatitur për të marrë kungimin e shenjtë dhe të bashkojmë veten me Perëndin çdo javë. Kungimi i shenjtë është mjeti i parë dhe kryesor që ne duhet ta fillojmë ta përdorim. Duke marrë pjesë në këtë mister çdo diel, duke jetuar nga një Eukaristi në Eukaristin tjetër, ne do të zbulojmë një burim ushqimi të bollshëm, shërimi, fuqie për t'u afruar sa më afër Perëndis dhe për t'u përballur me çfarë do lloj gjërash që mund të na sjellë java tjetër. Edhe këtu të nderuar miq të Radio Ngjallje, po e mbyllim dhe emisionin tonë për sot, ku folëm për ju kuptimin e Eukaristisë, kungimi hynor, mësime të shkëputura nga atë Luka Veronis. Dëgjuat emisionin Jeta jon pran kishës, cikël emisionesh në Radio Ngjallje.